Unë kam fitë 3-4 karakteri, apo? Po, 2 janë. Gjoni edhe? Edhe është Lugati, po. Gjoni është Gjoni mirë, edhe Lugati është Gjoni kete. Po. The good guy, okay. Po, shumë gjitha është shumë e çuditshme se në krye tem jetin gjithmonë dy vija. Po. Dy vija paralele, edhe gjithmonë do të thotë unë një zona, një projekte, shoh gjana. Qa të thonë? Zona. Po, shoh për shembull një tekstet kongve, një... Gjithë shka. A i qatë letër, Gjoni? Asnjëherë.